posaçme dhe për çfarë çështje bëhet fjalë? Atëherë sot pas pothuaj 16 muajsh merr fund saga e kallëzimeve penale ndaj një deputeti të opozitës, ndaj meje në këtë rast konkret. Për deklaratat publike që unë kam bërë vitin e kaluar në lidhje me masakrën zgjedhore të ndodhur në prill të vitit kaluar me vjedhjen e zgjedhjeve dhe më konkretisht me rastin e qarkut të Durrësit ku operacioni i vjedhjes së zgjedhjeve ka funksionuar në mënyrë perfekte. Ku vetëm në javën e fundit vitin e kaluar të zgjedhjeve janë disbursuar 6 milion dollar nga fondet e rindërtimit, janë keq përdorur dhe ku ka patur me qindra raste të denoncimit të fenomenit shitblerjes votës. Sot ka qenë në fakt vendimi i fundit, ku më zhëm pafajësia në lidhje me një akuzë të ngritur nga viktima akuzuese baroni i OSHE-s Ardian Çela, të cilin e kam pritur në çdo seancë ta kem përball, t'ja them sërish përball, të gjitha ato që unë kam thënë në deklarata publike nga seli e Partisë Demokratike në lidhje me vjedhjen e zgjedhjeve në prill të vitit 2021. Për këtë çështje unë kam patur dhe për këtë deklaratë dhe këtë qëndrim timin kam patur mbi 10 kallëzime penale të adresuara të gjitha në SPAK dhe do të trajtuara këtu dhe ky është vendimi më i fundit nga i cili unë kam marrë pafajësinë dhe për të gjitha akuzat e ngritura janë rrëzuar në gjykatë dhe kam marrë pafajësinë. Kjo tregon që akuzat e ngritura dhe kallëzimet penale të bëra në muajin prill, në mars dhe prill të vitit kaluar për krimet zgjedhore që kanë ndodhur në qarkun e Durrësit qëndrojnë nga anë e Partisë Demokratike dhe kjo tregon se Edi Rama në prill të vitit 2021 i ka vjedhur zgjedhjet dhe këtë e di sot çdo shqiptar i madh dhe i vogël. Do kisha dashur që baronin e OSHE-s që tentoi të ishte në fakt dhe baroni i SPAK-ut, por është baroni i vjedhjes zgjedhjeve në Durrës, ta kisha sërish përballë sot për t'ia thënë në sy të gjitha akuzat dhe për t'ia thënë në sy dhe për ta dëgjuar dhe ai vendimin në sy dhe jam i bindur që me këtë tentativë që pati për 16 muaj për t'i mbyllur gojën opozitës, jo vetëm që nuk ja ka dalë dot qeveria e Edi Ramës dhe ushtarët e tij, drejtorët e enteve më të korruptuara siç është OSHE-ja dhe më problematike që në fakt po lën qytetarët çdo ditë më shumë pa drita, po keq menaxhojnë fondet publike dhe po vjedhin me tendera, por në fakt gjithçka që ju keni parë gjatë gjithë seancave që un kam ardhur këtu, keni parë që tentativa për të intimiduar deputetët e opozitës ka qenë konstante, por nga ana tjetër ne dhe un po bëjmë detyrën tonë, po ngrem zërin për padrejtësi që i bëhen çdo ditë qytetarëve shqiptar, qytetarëve të zakonshëm dhe imagjinoni kur çohet një deputet 10 herë në SPAK me 10 paditë ndryshme për një deklaratë dhe kur intimidohen deputetët, imagjinoni se çfarë intimidimi ndodh me qytetarin e zakonshëm, ndodh me shqiptarin e zakonshëm që sot është më i varfër se kurr, më i poshtruar se kurr dhe të vetmen zgjidhje kanë largimin nga Shqipëria. Ju faleminderit.